ka humbur jetën aktorja e njohur shqiptare e Kosovës, arti kosovar në zi. Aktorja e njohur, Fatima Lugiqi ka ndruar jetë në moshën 67 vjeçare. Këtë e ka bërë të ditur mike e saj përmes një postimi në rrjetet sociale. Në njoftim thuhet se mbledhja komemorative do të mbahet nesër në teatrin kombëtar nga ora 11, ndërsa barimi të ndjerës do të bëhet në orën 11 në fshatin Lupç. Fatimia mbahet mend për rolet e saj në filmin Migjeni dhe po ashtu në filmin Hilmetja, por dhe në shumë rolet të tjera në teatrë.